Elhan Tahiri, shefi i grupit parlamentar të PDK-s, shumë faleminderit që pranohet të bashkëbisedojmë me ne në lidhje me gjitha zhvillimet politike në Kosovë që në ditët e fundit janë zhvillime shumë të zeta. Grupi parlamentar i PDK-s nuk ka qenë pjesë e seancës së thirrur për zgjedhjen e presidentit, ka qenë një vendim i partisë, mirë po mos pjesëmarrja juaj tashmë është dorëzuar një kërkesë nga pala e lëvizjes vetëvendosje për të pritur një ndëshkushmëri nga ana e gjykatës kushtetuese në lidhje me mos pjesëmarrjen e juaj, por edhe të partive të tjera opozitare. Si e shihni këtë dhe nëse mund ta dim se si erdhët deri në përfundimin që ju nuk do të jeni pjesë e seancës për presidentin? Partia Demokratike e Kosovës fillimisht është rëndësishme theksohet se në mënyrë shumë demokratike ka pranuar realitetin demokratik që ka dolë si rezultat i zgjedhjeve të 28 dhjetorit. Pra fillimisht ne kemi pranuar rezultatin, mandej kemi prit me u bë certifikimi i rezultateve dhe kemi pas qasje proaktive, pozitive edhe tek konstituimi i kuvendit, mirë po te formimi i qeverisë. E kemi pranuar tërësisht si realitet. Kemi dhënë mbështetje të marrëveshjes ndërkombëtare edhe tek zgjatimet buxhetore për muajin mars në mënyrë që mos cënohet likuiditeti i vendit për periudhën që ka qenë shumë sfiduese. Gjithashtu edhe tek buxheti e kemi mundsuar që me u trajtu dhe procesu në kuvend për votim në mënyrë të përshpejtuar. Gjitha këto kanë qenë tema të rëndësishme për vendin dhe për shoqërinë, duke patur parasysh interesin e vendit, interesin e shoqërisë, interesin e Kosovës. Ne kemi pas qasje shumë pozitive, shumë proaktive, karshi qëllimeve dhe strategjisë punës të qeverisë. Po ashtu kemi shkuar në takime me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje përkatësisht kryeministrin e Republikës Kosovës Zotri Kurti, i kemi eliminuar vijat e kuqe, nuk ka qenë lehtë për neve kjo, duke patur parasysh qasjen dhe gjuhën ofenduese në vazhdimsi që ka përdorur lideri vetëvendosjes Zotri Kurti për partitë opozitore, po ne kemi bërë këtë për interes dhe për Kosovën, sepse kemi besuar që interesi i Kosovës dhe interesi i qytetarëve të Kosovës është më i madh e më i rëndësishëm se sa interesi i partive politike, por kemi treguar shembull kuptim të konstruktivitetit. Kemi shkuar aty dhe kemi dhënë mbështetjen tonë të pakurrësuar për kandidat konsensual, që kemi besu se do derivojnë nga familja Ashori dhe kemi besu thellësisht se është nder për Kosovën, është nder për shtetin tonë. Ka qenë i propozuar në tavolinë nga Zotri Kurti, ndërsa ka qenë mbështetën tërësisht pa asnjë rezervë, pa asnjë hezitim nga ana jonë, sepse kemi besu se është nder për institucionet e Kosovës, për shoqërinë tonë që vendi ta ketë president, një profil të respektuar për një familje shumë të vlefshme, shumë të madhe, me shumë kontribute, siç është familja e lavdishme e Ashori, familja e komandantit legjendor Adem Ashori. Dhe pasi që kjo temë veç është mbyll, ne kemi vazhduar përsëri takimet konstruktive me Zotri Kurtin, mirë po në mënyrë që të mbrohet demokracia, në mënyrë që të ketë vazhdimsi dhe diverzitet institucional, duke pasur parasysh se gjitha institucionet tjera, edhe kryeministria, edhe ministrit, edhe kryetari i kuvendit është prej lëvizjes vetëvendosje. Ne kemi kërkuar që presidenti të jetë nga kampi opozitor, përkatësisht të propozohet nga Partia Demokratike e Kosovës. Nuk kemi thonë se duhet patjetër të jetë dikush me flamur partijak. Do të thotë nuk ka qenë absolutisht kërkesa juaj që të jetë me flamur partijak. Jo, nuk ka qenë. Sepse një gjë e tillë është nga Kurti që është kërkuar me patjetër nga. Është thonë një pavërtet, një pasakt nga ana e tij, po ka edhe komunikime me shkrim, ka edhe deklarata publike që kemi kërkuar që presidenti të propozohet nga Partia Demokratike e Kosovës, fillimisht të pajtohemi për procesin, pra që të propozohet edhe kandidati edhe kundërkandidati. Pse edhe kandidati edhe kundërkandidati? Kërkohen dy edhe kandidat edhe kundërkandidat për procesin në mënyrë që të ketë mundësi të zgjedhet presidenti. Po përveç Zotrit Murati, a ka pasur ndonjë emër tjetër në diskutimin mes Hamzit dhe Kurtit që është diskutuar? Për temën e kandidatit konsensual, në momentin që familja Ashori nuk e ka vlerësuar të arsyeshme, është mbyll si temë dhe kemi kaluar mandej tek pjesa që kemi ofruar përveç si ofertë që të jetë propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës edhe kandidati edhe kundërkandidati, ne nuk kemi përjashtuar mundësinë e një marrëveshje politike gjithëpërfshirëse, pra edhe me Lidhjen Demokratike edhe me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, gjë që nuk është shfaqur vullnet e qëllim i kryetarit vetëvendosjes përkatësisht Zotri Kurtit.
Po ashtu, përderisa na kem fol për procesin, ai ka insistuar me fol për emra, ne kem fol që ta bëjmë marrëveshjen të pajtohemi për procesin, në mënyrë që ju të pajtoheni se ne ti propozojmë, mandej ne vendosim 7 emra, 10 emra, 15 emra, e dakordohemi kush duhet të jetë kandidati bashkërisht dhe kush duhet të jetë kundërkandidati, dy prej tyre i procesojmë Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe mundsojmë që Kuvendi i Republikës së Kosovës me pas mundësi me shumicën e kërkuar që janë 2/3, pra për te shumicës kërkuar i kem pas numrin e votave dhe kemi mundur ta zgjedhim presidentin e ardhshëm të Republikës së Kosovës, po ai ka treguar çështje jo serioze, përveç që nuk e ka pranuar këtë si qëllim e formë për me zgjedh presidentin, ai ka vazhduar me propozu emra. 11 natës e propozon Andin Hotin, mandej dikon të nesërmen rreth orës 12, orës 13 e proceson për kuvend dhe ja bën nënshkrimet Glauku Njucës. Pra është mjaftueshëm argument për me tregu që ai nuk ka pas qëllimin edhe qasjen serioze për me ofru vendit president. Për te soj, ai ka mund me zgjedh presidentin edhe pa Partinë Demokratike të Kosovës. Po jam këtu veç për me prezentu qasjen proaktive pozitive të Partisë Demokratike të Kosovës që me u shmang zgjedhjes edhe me ofru vendit president. Ka mund me bo me Lidhjen Demokratike të Kosovës. I kam pas 81-82 vota. Ka mund me Vjosa Osmanin, Lidhja Demokratike e Kosovës ka pas deklaruar kryetari i tyre publike që ne i kemi votat për Vjosa Osmanin, por pas një kërkesë, pas një kusht, ka mund me e procesua dhe kandidu Vjosa Osmanin, ka mund gjithashtu me Lidhjen Demokratike të Kosovës edhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. E dim që Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës as nuk e ka ftun takim, as nuk e ka ftun konsultime, i ka 6 vota, është parti që udhëheqet prej ish kryeministrit generali të Ushtrisë Lëndore të Kosovës, një burrë të respektuar të Ramush Haradinaj, pra ka pas mjaftueshëm mundësi, ka mungu vetëm vullneti. Ta shtrohet pyetja e thjesht logjike, po pse opozita nuk ka bë më shumë kuptim të imponimit të agjendës? Nuk ka mujt. Nuk ka mujt për shkak që opozita bashkarisht nuk e ka numrin e mjaftueshëm të votave. Zotri Kurti ka 57, edhe pakicat, domethënë janë 67-68 vota që i ka zotri Kurti. Opozita vetëm nuk mundet me bë presidentin. Kjo është nuk mundet realisht as me i propozu kandidat dhe kundërkandidat, nuk mundet me bë votat. Patjetër kërkohet konsensus, patjetër kërkohet bashkëpunim me forcën kryesore politike, lëvizjen vendosje. Duke patur parasysh këtë, ne kemi ofruar gjitha mundësitë që me pas bashkëpunim, me pas çështje korrekte në mënyrë që me ofru president vendit. Krejt ai që ka abuzu, është largu dhe ka bë manevra taktika në mënyrë që më orën situatën në cilën jemi sot, është zotri Kurti. Ne po du me i kujtu edhe Se po insiston Kurti sipas jush, kur e ka shumicën, e ka 51% të zgjedhjeve dhe çka është kaq e rëndësishme për Kurtin që ta ketë edhe postin e presidentit? Si partia jeni ulur ta diskutoni këtë? Mendoj që është egoja e tij personale për me ushtru pushtet autoritar, pra me udhëheq gjitha institucionet e këtij vendit. Çështja jon ka qenë vetëm me mbrojtje demokracinë. Oferta jon ka qenë mbrojtje demokracisë, nuk ka qenë agjendë partioke ose personale, ka qenë në agjendë mbrojtjes së demokracisë, që është pjesa më e rëndësishme e kësaj shoqërie, më e rëndësishme e këtij vendit. Po du me potencu gjithashtu që zotri Kurti dhe Vjosa Osmani, po e shohim se ka tashmë që kanë një thyrje në ndeshje, nuk është që kjo ndarje e tyre ku bëhet për parim ose për interes të vendit, për shkak që këta dy nuk kanë pas përçarje e distancim, as kur rrit çmimi i energjisë elektrike, as kur është fut Kosova në sanksione, as kur jeta e qytetarëve është vështirësuar, as kur në arenën ndërkombëtare janë vendos mosat për qeverinë e Republikës së Kosovës. Po, në momentin që Vjosa Osmani nuk po mundet me vazhdu, nuk po ja mundson me vazhdu postin e presidentit, ka rrikën e saj edhe për 5 vite, e tendenca e tij po është me marrë edhe presidentin, këtë po ndodh përçarja. Pra për tema e çështje puro personale është kjo përçarje në mes të Vjosa Osmanit edhe Albin Kurti. A keni pasur takime me liderin e LDK-s Lumir Apiçiku dhe atë të AK-s Ramush Haradinaj për të diskutuar gjithë këtë, ose ndoshta pas gjithë këtyre zhvillimeve të premten kemi pasur një takim të presidentës Osmani me përfaqësuesit e partive opozitare, ku ka qenë pjesëmarrës edhe zotri Hamza, po përveç këtij takimi formal ka pasur prapa dyerve që ne mediat nuk e dimë. Kryetari Bedri Hamza ka pas edhe komunikim, edhe takime ndarës, edhe me kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, edhe me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotri Lumir Apiçikun, dhe gjithë këta bashkë
kam pas qëllim që bashkarisht me mundësu që vendi me pas president, po fokusi tyre, fokusi jonë si Parti Demokratike e Kosovës ka qenë që me mbrojt demokracinë, me pas diversitet në pozitat kryesore udhëheqëse të vendit, edhe vendit me i ofru pa kushte pa rezervë president që do të ishte e rëndësishme duke pasur parasysh gjithashtu situatën globale, politikat të gjithandej botës, zhvillimet, rreziku e kërcënimet dhe jetën e vështirë të qytetarëve të Kosovës, po kjo nuk është që ka gjetur mirë kuptim e gatishmëri e vullnet politik prej forcës kryesore politike, në mënyrë që Kosovës me ofru presidentet dashimin rrethonën në të cilën jemi. Po, në rast që shkojmë në zgjedhje dhe pranohet kërkesa e dekreti i presidentes Osmani, është ta zëm që është i saktë dhe nuk rrëzohet faktikisht kërkesa vetëvendosjes dhe pranohet dekreti i presidentes Osmani. A është PDK e gatshme për zgjedhje? Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme për zgjedhje. Jemi në komunikim edhe në takime me struktura drejtuese tona, me aktivistat, për te tyre me qytetarët e Republikës së Kosovës. Qytetarët e Republikës së Kosovës sot saktë den kush është arsyeja dhe cila është motivi që vendi po shkon në zgjedhje. Pra, ky vend demokracinë e ka fituar me gjak, e ka fituar me mend, e ka fituar me sakrificë. Ne në politikë kemi obligim ta mbrojmë dhe në zgjedhje tashme qytetarët e Republikës së Kosovës do të votojnë mbrojtje e demokracisë, mbrojtje të stabilitetit, zhvillimit ekonomik. Jemi duke ndërtu platformën dhe alternative në sërmes që i përgjigjet nevojave dhe kërkesave të qytetarëve të Kosovës. Argument shtesë që po du me dhënë të kjo është për me dekonspiru taktikën e tyre manipuluese. Pra, nëse ktheheni edhe i shihni deklaratat e Zotrit Kurtit me 4 janar, gjithashtu të disa kryeministra në atë periudhë ata thonë që nëse presidenti nuk zgjedhet deri më 4 mars, vendi shkon në zgjedhje. Çka tentojnë me bë? Tentojnë me bë shantazh e imponim për partitë opozitore, ndërsa sot ata thonë nuk u zgjedh me 4 mars, por nuk do të më shkojë vendi në zgjedhje. A ke pas drejt atëherë, a ke drejt çtash? Është mirë veç me u koncentru, apo atëherë ke përdorur veç për me tentu me shantazhu forcat të tjera opozitore në mënyrë që ti me imponu agjendën tonë, me imponu presidentin tënd, edhe me mrri, me i kap gjitha pozitat kryesore të vendit dhe me ushtru pushtetin autoritar. Këtë vend pushtet autoritar nuk ka mujt me ushtru as dje, as të kalumen kërkush, nuk ka me mujt as sot, as nesër. Demokracia në kupton bashkëpunim, koordinim, konsensus. Na jemi shumë të hapun sepse jemi prej subjekte politike Bashkëmëria Demokratike të Kosovës që kemë bërë mas shumë për me u ndërtu këto institucione këto vend. Jemi të obliguar me i rujt, me i mbrojt, me pas qasje bashkëpunuese, respektuese, po çdo herë në interes qytetarëve, në interes të vendit dhe në interes të institucioneve. A keni shtyptuar mundësinë e bashkimit të forcës opozitare për zgjedhjet e ardhshme nëse mbahen gjithmonë? Kur do shohshin ato, sepse siç e tham, vetëvendosja fillimisht e cekët edhe ju në janar bën depresion për të zgjedhur presidentin, kurse tani po kërkon që të shtyhen zgjedhjet të paktën të llogaritet kuota 60 ditë në kuadër të aktvendimeve para prakët të gjykatës kushtetuese. Kur do shohshin ato zgjedhje, s'po e cekëm një datë. A keni menduar që të bashkoheni si opozitë dhe të dilni me një listë të përbashkët kushtimisht, ndoshta me kundër vetëvendosjes? Apo po flasim në terme shumë? Na nuk kemi nevojë me dalë si opozitë kundër kërkujë. Na dolëm për vendin, dolëm për qytetarë, dolëm për institucionet. Partia Demokratike e Kosovës do të garantoj vetme me kandidatin e saj për kryeministër, me plan programin dhe me qëllimin që me rrit potencialin dhe fuqinë e saj politike në kuvendin e Kosovës, që me mbrojt demokracinë edhe me ofru stabilitet institucional, si dhe zhvillim ekonomik, që është pjesa më e rëndësishme sot për qytetarët e Republikës së Kosovës, sepse çmimi i rrymës në secilin muaj është duke marrë më shtrejt, shporta e konsumatorëve në secilin muaj është duke pas rritje, çmimi i naftës është duke rritur prej ditës në ditë, prej javës në javë, jeta e qytetarëve të Republikës së Kosovës është duke vështirësuar çdo herë më shumë. Ky shtet, kjo shoqëni, këta njerëz kanë nevojë për stabilitet, kanë nevojë për mbështetje qeveritare dhe qasje që krijon hapësirë, krijon mundësi, jep mbështetje dhe e hap perspektivën, zhvillimin dhe integrimin e avancuar, të përshpejtuar të vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO, sidomos dëshmëri, sidomos e kohës, sepse rrethonat gjeopolitike globale
nuk është që janë duke shku në rrugën e duhur dhe Kosova si vend i vogël sfidohet e cenohet në sigurinë kombëtare duke pasur parasysh sfidat globale që janë sot gjithandej botës. A ka vizituar Sotri Hamza me ish krerët e OQP-s që ndodhen në akt pas këtyre zhvillimeve? A ka pasur mundësi të konsultohet ose thjesht të vizitoj një bisedë telefonike me Zotrin Taqi ose Zotrin Veseli? Ata janë në procesin e tyne që besojmë shumë se deri në muajin maj do të kthehen qytetimtar e fitimtar triumfues në vendlinjen e tyre, në shtetin e tyre, në vendin e tyre që kanë dhënë gjithçka për pasur liri me pas shtet. Pra është pjesë e krenarisë, është pjesë mbipartijake dhe kanë mbështetje gjithandej vendit tonë, gjithandej trevave shqiptarëve e kanë dëshmuar edhe në protestën madhështore bashkarisht me 17 shkurt, ku nga gjitha viset shqiptare ka pas të pranishëm në sheshin e Prishtinës, në mënyrë që me përcjell edhe krenarin, po edhe mbështetjen ndaj tyre. Zotri Thajeri, shumë faleminderit që pranuat të zhvillojmë këtë bisedë. Faleminderit juve.